që në nditur edhe në fillim kërë është arritë koalicioni me Lisën Sërbë, se dim që Lisën Sërbë është satelit i Beogradin përgjithsi, po edhe nuk banë me mendu që na do të kemi në bështetin e Sërbis për me ndërtu FSK-në, se arsye pëse për ndërtuat FSK-ja nuk është për më mbrojt për shtetit rajonit, për FSK-ja është të ndërtu për më mbrojt për Sërbis, se armiku kryesor i Kosovës jashtë në moshë Sërbia, dhe për kështë kjo ushtri do të ndërtuat, do të forcuat për me mbrojt venin, nga në isun potencial jashtë, në për me garantu pavarësin e nësionëve vendore. Pra, realisht për i Sërbis, nuk banë me mendu, na që Sërbia mund ta rekomandoj Lisën Sërbe për me i votu ndryshimet kushtetuse, për me themelu ushtrinë i Kosovës, sepse FSK aktualin strategi nasionale të Sërbis është kërcënim kryesor për Sërbinë.